Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Ka një plan për tre karantina, parashikimi i bujshëm i cakos do ju lë pa fjalë, do të hidhet një virus tjetër. A i thot gjithmonë fjalë kur pasohen me shumë komente dhe çdo gjë që a i publikon komentohet pa fund në rrjetet sociale. Alfred Cako, ditën e sotme në emisionin Rrethi Katror, është shprehur se ka një plan prej tre karantina në fillim të dhjetorit i pari, pastaj në shkurt, pasi karantina në gusht, shtator dhe tetor dështoi, por si çdo javë tani më, konspiracionisti Alfred Cako ishte i ftuar në emisionin e Diell, më konkretisht në rubrikën Rrethi Katror, pra siç e përmendëm më sipër. Cako paralajmëroi se sipas tij do të ketë edhe tre karantina të tjera. Aty ai tha se e para sipas tij do të nisë në muajin dhjetor, ndërsa më tej në muajin shkurt do të hidhet edhe një virus tjetër, thot ai, i quajtur virusi 21. Ka një plan për tre karantina, është deri në fillim të dhjetorit i pari, më pas do të filloj përsëri, do të hidhet ajo që quhet virusi 21. Ky është të paktën plani i nxjerr nga një i afërmi i kryeministrit kanadez. Duan të bëjnë dhe dy karantina të tjera. Virusi që mendojnë të hedhin në shkurt do të jetë një virus shumë i fortë, nëse Trump do t'i lejojë dhe do të ketë probleme të brendshme në SBA, është shprehur Cako. Si mendoni për karantinat? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.